Unë e s'jam si tjetë. Gjithë lërin t'i ishtë lërë. Smirna, unë e me kësi lafet grave. O, përshka për rinë të zhinë, si s'po mirë. Ciao. Ti e shumë e ullë, nga i meje. Ti që jamë në? E ullë. O, da, së respekt të këshër. A dinë, për ta ishin bukër, o për ta pështyshin. Ta, të që fullin, që si love pa lidhje. Ti më së dërgjit, se më sa nina pëdojt me shkute regjia. Se për folis fjallë. A, që po ha? Shko më pen! Që po të e të bre? Që po di? Po të hajsh me guj e kryn të në kënd. A vëdhen, ta një efshin guj e dhe slamot mu. Shkelja mëj, fëmija që. Kësh po fuq. Janë t'la me këto? E, që të për mu janë të kërë. Shne ulla, të njësi me u bërë. E, ullë, për pun. Që thave për pun. Qaj bje fjolla ullë, në si pas me nimi ta në, ta është pegama. Po, ta është për mu, ta është... Haj, fjolla ullë, ta e dhe një s'ma u bërë, fletë që kërë. Për mu je ullë. Po, qaj bje fjolla ullë, Çdo aspekt. Çfarë aspekt? Çdo aspekt i ul. Nije. Çfarë aspekt? Ja don të shtoj më mas te gu, mas aspekt, ç'është kjo? Oj le, to ai le. Çto mas aspekt? Çto hajde mas aspekt. Ej, oj le. Mas aspekt tash çto? Oj le, kjo do marrë çaj tu. Vazhdo mas te gu fjola o çaj. Çjo ul. Po ul për fjola. Po ul për pun, për buk çap çap thush çat si jam jo kështu, jo kështu. Çat shumë çe pelavdoj veten. Hajde që të në tani... Ajle, që shqie të për më të një të përbër... Ajle, që të më shkoj qëto? Ajle, Filoret, nalë nërvozë, nalë Filoret. Më së për zërën të dindin. Ajle, gru, kërkus për tutët? Jo, po zban që ashtë të me nërvozë, ma kërë. Po, asë kërë zban me kërë që si vjën të një, jo farë të më lëni ka që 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 të Jën mësu shtale. Mirë, mirë, do shtajnë urdo mu fjolle. Po për mu, për mu je ullë. Për mu je ullë. Për mu je ullë. O, mës të zhenë tjerë të butë. Mës të zhenë tjerë të butë. Falë tash. Për mu je ullë. Dhe mas për qëtonë që mas për për shkon fjolle. Po du me mullë daj para te, ani mullë. A qësë që të karikë? Nërman që para me e. Ik bra, shkelja. A i ki menun që ato që tash? Se menun edhe? Të po veç veta, a i ki menun. Po më nuk të tjetë. Ane? Vajtë. Mire ka mikrofon, bëm panin, asë po mire. Po alive ke me nuk. Pse isho? Shumë po alive. Pse isho? Shumë asë shumë ke në bo? Vëllojnë? Nëjësër e kryja? Ja pa i ke i në kryëtëm. Bëf mirë i gletë. Ta ujën asë, ke mush me ujën dhe ta? Jo, shtashtë të mushin. A i ke lëshu këto? Jo, më sërshropë, dhej sa të vlanu i atja. Okej. Ku janë shpagetat? Që, i kam zërë kryët. Nëjësër e kolla më shëpush. Oh, moj jene, në rrëgjëm, si të në të pa. Qa po të vëllëshme? Sa pa që jeta në marë të? Komo e, komo e zame. Sa për qëtë? Një qëse, bolë është. A në dalim bolë? Po, po. Me qëru në e më najsen.